Policia e ushtria ka zbritur në rrugë dhe njerëzit janë këshilluar të mos dalin nga shtëpia. Por temperaturat e larta i nxitën disa vlonjat të shkelin këshillat për ndalim qarkullimi dhe të dalin në plazh. Për mua kjo është zgjidhja më e mirë dhe kështu e kam menduar edhe këtë gjë bëra. Se edhe shtëpi brenda nuk mund të rrihet. Gjithë me diell i shoj i kanë në mjet. Për të marrë vitaminën D. Shumica vetëm për të marrë rrezet e diellit, por disa edhe për një zhytje në det. Si ishte deti? Nuk më thënë që të shë ujë sot. Po më rrasi ke sërëjtë, ke mbajtë turbi, ke sërëjtë. Pambërsisht se vetë kënë shkelur këshillat, thonë se e mbështesin masat ekstreme të qeverisë për të luftuar koronavirusin. Individi, kush nuk do, do marrat e që meriton. Kjo është epidemi, nuk të pyet kjo. Se kush je ti? Mase nuk na ngarkon Zoti me gjitha, i seminave, gjitha. Ndalimi i makinave thonë se duhet të kthehet në tradit, si një mënyrë që mund të ndikojë edhe në uljen e ndotjes në qytetin bregdetar. Por pa makina është gjë më e mirë për mua. Në Vlorë nuk ka asnjë rast të prekur nga koronavirusi, ndërsa në qytet masat parandaluese janë forcuar, por sërish ka qytetar që po i neglizhojnë rekomandimet parandaluese.